Prokurori i Gjirokastrës e mërër Kasaj nuk ka mundur të kajloj do të shkallën e partë të vetingut, ndonë se pretendoj se pasurit e ti janë legjitime, a i pranoj se është reguar naiv për disa transakcione që ka kryer për blerje në një toke pas i ka paguar në dorë. Relatori i seancës Olsi Komici, pas analizës për fundimtare financiare të emror Kasajt për periodën 2010-2016, tha se janë gjetur 31 milion lekë jo të justifikuar asit e likëshme. Për kriterin e pastërtisë së të figurës është konkluduar se prokurori ka ushtruar ndikim të paligjshëm dhe korrupsion pasiv për një proces penal. E nga ana tjetër për kriterin e profesionalizmit janë ngritur dyshime për dhënien e një mase më të lehtë sigurie se ajo e merituar nga i pandehuri. E po ashtu, janë bërë lëshime të tjera për të tjerë të proceduar. Emror Kasa ju hetua fillimisht vetëm për kriterin e pasurisë, por pas zgjedhjeve kontradiktore me shpalljet e bëra nga prokurori, u çel një hetim paralele edhe për dy kriteret e tjera. Kjo ishte me kërkes të vetë prokurorit kasaj. Seansa tjetër dëgjimore e planifikuar për këtë të hën, ishte edhe ajo e gjyqtare se Elbasanit e Nkelejda Kapedani. Kjo e fundit për të dydën her ka paracitu raport mjekësor për mungesën e saj. Gjyqtare e Nkelejda Kapedani uvu në qendër të kritikave për shkak të postimeve të saj në rjetet sociale. Inspektori i lartë i drejtsis kërkoj shkarkimin e saj me argumentin se ka diskredituar figurën e gjyqtarit.